O Sevi kam pas, kam pas respekt për ty vlla. Prap ke respekt të Levic. Je vërtet burrë të respektuar për gjërat që bën vlla, humane. Po për këtë gjë nuk jam dakord vlla, që të më ulësh mua, të më dalësh Mirë, o Klevis, gjë mua. I thuj Klevis, gjë. Çfarë karin tu mes live? Atë ditë që ishe në live mund t'i po, thoshe. Ka të drejtë të thotë. E ka këtë, e ka autorizimin ta thotë. Kështu i thoshe, ti sa është më mirë. Ti ti e kam me ty ose me tallë kari me ty njerëzit, jo me mua. Ore, ka autorizimin me ty sepse ti e ke ul kokën te Semi dhe ai ka drejtë ta thotë fjalë ty. Ti e kam ul kokën. Për çfarë ti e kam ul kokën? Ke kërë ul kokën ta. Se futin triga ti kozak tash jo valla. E mos po fusin triga, po them vërtet. Për çfarë kuptimi e kam ul kokën? Te tjetri nuk e çfarë bën, rri ashtu. Dale, dale, o, dale, mos kemi. Dale se ti bën gjëra si do ti je intriganti. Ti nuk pranon të vërtetën, neve s'po të shajmë, as po të ofendojmë, ne po flasim si njerëz. U tara bosh, po ku je zemër? Kupton? Njeriu bën muhabet, ka drejt me as po të shajmë, as po të ofendojmë. Fol si rob. Muhabeti është vlla që ti ke kërkuar nder tjetrit. Po e kërkove nder tjetrit vlla, nuk ke çfarë me. Po e kam kërkuar, më ka respektuar. Tani çfarë do ma thua më ti? Po mos ja ul pra poshtë. Si mos ja ul poshtë? Edhe po ta tha i fjalë mos ja ul. Mos ja hudh, do thot mos ja hudh. Ore kozak, mos ja hudh. Po ka të katër herë vlla. Katër herë rresht. Ça gjujte o Sem? Gorril vdek familja, po nuk doli o Sem. O Sem, jo ne mo katër gorilla. E po ça Sem gorrill. Ore, qa bëni E Sem. Jega, e, unë jam me Klevisin sot. Ku do vesh ti, o shok? E Sem. Në rob shtëpi mos i. Ku Klevisin mos i. E burr, pse lodhesh? Po profesor mos i po them. Ika jam me Klevisin valla. Profesor mos i në rob shtëpi. Ore, pse i keni lëshuar Klevisit e shok? Ça? Pse e keni hequr nga loja Klevisin e valla? Kush e hoqi nga loja Klevisin o profesor? Do të trosh ma bëj U fut në lojë, edhe them unë ç'a ndodhi shok. U fut në live atë lojë. I ka fut më të Big Brother ti e babale ti e ti tjetri ikës na ke çfarë. Bllok bllok gjithë e iku. Pastaj u fut prap live, i tha Zemi rri aty dhe na çave kari, tha bëj bllok bëj bllok. Ore tani dy sekondë. Tashi, ishte edhe dy. Ha, po lere këtu, lere këtu. Jo këtu, jo, se nuk është këtu muhabeti. Ku është? Po them, po them tjetër gjë unë valla. Ku valla? Ore, ha bukaj me këtë rrjet social, ka një muaj ai nuk e shikoj gjëkundi me asnjë live me. Po mirë çfarë të bëj unë shok. Po mirë tani çfarë çfarë të bëj Semi burra. Ore, ti syn me atë, tjetri syn, tjetri syn, tjetri syn, tjetri syn. Me ke do hyj ai me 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 amerikanë? Ore, profesor, mos fol kota me rob shtëpi, o shok. E do fol kota vlla. Me mu hyn ai, o shok. Ore, le sa i të bukë klevisje se nuk nuk ka gjë. Ore vllai, po ti tash me marrë atë Jo, me bë port. O vllai, me marrë ti, me bë përgjegjësi o vlla. Po përgjegjësi nuk e di unë. Tani, me dalë për klevisje aty kur ti edhe unë, edhe Fabelala, e fusim për natë, rreshim këtu e lusim natë për natë, edhe më bë port mu, e ti thua asaj që, shiko, hap lojën të po më çon njëri live-in e njëri jam unë, Po profesor. babale, klevisin e prisnin me orar, unë nuk e di ti. Klevisin e Kush e ka prit me orar, prisnin me burra, orar mana, për hyrë me profesor. klevisin TikTok. Po ça orar, Po, e vlla, kur më nuk e di unë ça prisin klevisin. I merrni telefon klevisin e i thosh oj no klevis po. Kur të të ngrihet derri ty në 9, në 10 apo në 11 në darkë që të hyjmë bashkë. O profesor, Top lista e o TikTokut. profesor, profesor. Edhe sot e edhe- ndjek klevisin si të O keqin. profesor, edhe unë jashtë Klevisin isha. hyp 3000 euro në muaj. Profesor, edhe Ti unë, që lypin 300.000. edhe unë o profesor Po ja, jashtë ai isha. është është gjuna. Edhe unë o profesor jashtë isha, po tani jam në burg. Ore, është Edhe tjetër Tony pjesë Montana ishte shumë i fortë, po vdiq. Edhe Tony Montana vdiq. Ishte i fortë ai. po iku. Po vlla, po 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 vlla, e ke tani, marrë e, në po- telefon tjetrin, po ti Po, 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 përgjigjesh se ka kur marrë ai në nuk telefon. ka. Aron, aty Po, ashtu live-in, Aron. Po Zaku, po jo mua. Po po them ty, po them, ore, se ti se ke marrë, po them, ai që e ka Na marrë. hyni me Aronin ju, o, o profe, hyni me Ai Aronin. që e ka marrë telefon. Do ta bësh. O babale, hyni me Ata që Aronin kanë apo marrë jo? telefon, ata ti përgjigjen sot. Po çuna, hyni me Edhe Aronin ti ajo. thonë, ku është Klevisi kur hyn në live, Po ore, s'ka po dale. profesor ne kena bë klevizin jo ti thot. Erdhi Aroni. Erdhi Aroni. Ja më O, kush e si. ka Aroni. Profesor, klevisin, ta dish ti, atë klevis që shef ti sot. Ky babalo që shef ti këtu, i bënte post ditë për ditë në Instagram, po tha, aman, thank shakarin, bëjmë post. Rregull. Po mirë, ti sa i kushton te Kozakut si bëri për shembull një post për këngën. Po që ta Nuk e dish, meriton, nuk e meriton se është mos minjos. Unë jam ai, është Po, je, Unë jam ai. Kosta, Po ju s'mjefni fare, ti s'mjef ish, ja, profesor ti mjef këtu mu. Unë jam ai, është shoku im që vetëm atë. Po shumë e shumë të tjerë këtu. Nuk më rrosh kare, atë më resha lek. Edhe asnjë gjë, i mbasha në live, i bësha post edhe çfarë nuk u bosha. Kur të tjerë pagushin lek. Dëgjova aty thon ka drejt Klevisi. Ky Klevisi është sot këtu që i thot prit o zotëri. Atë Aron, e kam në këtë kuptim. Më dëgjoj një sekondë që më kuptosh drejt. Ë shumë nga këta që bëjnë live në TikTok, kur Klevisi kishte famë, e merrnin telefon dhe i thoshin o Klevis, do më futesh mua lidhje me mua se nuk më intereson fama, valla se jo ju kam fama. Lidhje me mua, çfarë drejte kishte ai? Jo, jo në lidhje me ty ore. Lere, po ti lale, pasha, e kam ashtë Mos u mërzit. Aro, ka qenë mërzit për Lere. Ka të drejtë në lidhje me ty. Po po po, e kam do. Është i vetmi djalë që kam fal nga këta që kam më kanë sha, edhe e kam fal privatisht në gjatë të çajit me non vet. Prit se do babale, babale o burr. Unë zotri, unë sa në telefon ti më Po babale, gjon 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 gjon. Po babale, prit ta një. Nuk e di shoku jot. Se çfarë kam bërë ty. Unë për veten time, Bllokoju pak zonin. Kur kam qenë, kur kam pas mundësinë, jo, gjithë kam ndihmuar. Jam tu fol më valla. Po po po, ti s'ke zgjedhur. Ti të poshtë. Ti të hedh poshtë. Bllokoj pak zonin. Ti hedh, ti hedh. O o babale, një minutë o vllai sa ta. Am çan o vlla. Ti të fshive. O babale, babale, o babale. Me profesorin o vlla. Veç një sekond. Dëgjoj sekond. E kam falën privat, arsyeja ka qenë, se më ka marrë me WhatsApp në kamerë, e më ka thonë, Me gjithë një pjesëtar të familjes du me përmend të qaj, të më thonë qëfë si kam jetën në më falë vasu se më përsherë. Te ka pa që jem të sulmi. Edhe i kam thonë që falë, se dhe unë jem fukara, jem kene, jem e dëtim. Në gjithë këtë sekund. Po. Nuk kam dalë një teme me thonë që më ka kërku falje me dëgjënë. As që kam publiku screenin me abo. As që kam thonë hajde hinë më kërko falje live. E kam për privatisht. E kuptoj. Në qoftë se unë ta baj këtë gjë ty, Shok, sa të jetë jeta ti duhet me më respektu, jo me, me ma ul kryt, kur, nuk ta kërkoj. Po mos më sulmu, ma, sepse ne falim sa dish me ne. Qose, do më thonë, qose diçka normal, normal, ajo, ajo qëndron. Bukur, kur unë isha të fol diçka me ty, desha me dalë të një meme, isha, o, va, punë tona, a nështë për që puna, e tash, a putna, a prishna, o zina, punë të mija më tua. Ky tha, prit të tha, dhe mu zonë tha ti me profesorin, tha qa keti me profesorin, tha, se e kam tha temin, tha unë. E kam nga, nga i më falë, nga s'ka pori. Po. Okej, A është nga i thash Vlora. unë, unë i thash, provokim ishte jemja, sepse e dita sa ka i kërgut pak. I thash, du me bon grusht, i thash unë me profesorin, ti çfarë adet ke? Unë tha, i dalë zot, hajde tha me më të këtë, grusht. Tani një sekund, më vlerëso ti. Tek e tek me ty unë i thash grusht po. A vjen do ti në Itali? Jo, tha nuk mundem tha se s'më lon me hi në Itali. E din ti thash se unë e marrë shtëpi po e di. Pra tash nëse ti e din se s'hin dot në Itali, e unë nuk hi dot në Shqipëri, ti e din se ne ishe buk grusht tek për tek s'ka për të ndodhur. Apo, a, a e din? Ndoshta lozi blofin ai. Bukur, pra ti e të lesh me mu live mu? Jo, re, vlla, e ka pas, e pati në kontekst. O ti zotri, ore ti ose je i marr pra me të meta menore, se unë kur të them ty, hajde ta pus grusht ti thej dhom, e unë s'vit dot te ti, e ti s'vit dot te unë, të unë të tul pra aty tani, në publik. Po mirë, ti i the shumë mirë ati, hajde në Itali edhe. Jo, s'vit dot. Unë s'vit dot Shqipëri, pra ti do të ishe mujt publikisht, ose s'ta kap logjika. Ose doni me ju njerëzit me inteligencë dinakrie, kopillikut, se këto s'është Po, puni. Aron. Ti e din se s'vjen dot në Itali, unë s'vjen dot te shteti jot, unë po mund ta pus grusht. Pse vi ta pus Nuk di pse e ngec Tani me- unë them ty. nuk di Nuk pse e e ngec me dalë me me- këtë, sepse nesha s'ka për qenë. Pra, a harrove shok plagën e vitës se kam harruar. Unë un besoj, o, Aron, me thënë të drejtën, mua nuk më duk eh, diçka që Me thonë drejtën, unë e po ta them një drejt më të fortë se ta drejtën tonë. Që këtë mut goje robi do të me e mat para se me lëshu i fjalë 300 herë. Sepse me lëshu fjalën, si lopa bagën në shkallaj, po mrapa me të hek me mua mrapa në gabim. Me thonë drejtën mos e thuj, mos jep drejt kur mua ka më cenohet morali. Se Jo, jo, më gabon. dëgjoj, më dëgjoj një sekond. I dhash të drejtë për pjesën që nuk e mbështesin ata që kanë marrë në telefon dikur dhe i thoshin o Klevis a do im live bashk. Nuk i kam dhënë të drejtë në raport me diskutimin me ty. Asha. Se po Mos na kam diskutonim sa për muhabet tjetër më TikTokun. mbrapa. Po profesor, sa për te TikToku nuk du me hi se më duhet fare. Kur ka pas Klevisi 10000 veta në live, me Florin oficial, Klevisi ka tradhtu Florin oficial për 10 luana që ja ka ofruar. A do me të thonë taman? E ka shit audiencën e vet me pare. As ja ka dhënë falë as Aleksit, po i tha ka Aleksi, hajde lujm tek luj bashkë 10 luana ti dënim. 20 luana jep te Aleksi. E ka Ro, shit për moralin e ca vet, gjona, o- o audiencën që profesori, kush më ka drejta, besnikrin, ro, për do. e, e njerëzit që e kanë dhënë respekt e njerëzit që lutën me Florin, e fitoshin ka 10 njërë në ditë, e në javë, e s'u di unë. E ta auto e Kloin, e lanë rrugë, sepse Aleksi i dhurot të Luana, pra pare, shok. A, e ka shitur audiencën do ati? Po e bas na ka zënë jese si funksionon TikToku se i dim gjanat më mirë se ti. Aleksi në atë kohë i thote, o shok, hajde, o dhoni të më shok, ke 10.000 veta live, ti me Kozakun unë mundohem me, me ta ble audiencën o shok. Aleksi thote, hajde luajm bashk, po unë me ti futë kryt dënimin, që nuk se çka ishte. Po unë unë ti dhe një vët Luana, e tradhtoi Floin oficial, e blan rrugë, e shkoi te Aleksi të lujt. Aleksi i pagu të dënimet kur humte, po nuk humte shumë. Le, le, Humte se tina humba. mos, po du me përmend, po na i na kanë pjesë e live-it e majmë Ka ka drejtë, profesor. Këna kanë aty të bon live. Aleksi ja ka blej audiencën, këti e shumë tjere, mos Rob të mund e ti kanë profe, blej live. unë babali Aron. Ue, nuk po i dal zot Aleksit, unë Nelson është Jo, pak. are, jo, nuk e nuk do të shkruaj fare punën e Aleksit. O Aron, po deshe. Tani Janë shit, po shok, janë, ja kanë shit çdo gjë. Dakor, Mos dakor. ka zë mund, se i di më mirë se të kanë. Në në rregull. Ka shumë nga TikToku që kanë bërë TikTok dhe nuk ekzistojnë më fare. E kupton Po, se shok, kanë qenë atë rrugës. Tani Po shok, janë. Levisi Nuk do ta ka lidhje gjejnë atë rrugës. atë përcaktimin e famës që e merr ti e ke gabuar. Në gjë sekond. Sa njerëz që kanë dalë me audiencë këtu në TikTok më dhe ka qenë një i Kosovës, nuk e di si harroj me 50.000 vetë në live. Fabio Lala, shok i jemi, tjetri, tjetri, ka dhënë ka 1.000 euro me hinë me blujt me ta. Shok, i kanë shit moralin, shikueshmërinë, respektin e publikut. Nuk ta merr kush audiencën po se degjenerove vetë. E sati. E satin e pagunin ka 1.000 euro me hinë me lujt me ta. Ja pa e fusin për pam. Ti nuk e di çka Baca në mbrapa, shok. Ti mos fol për dikën se se din. Ndoshta unë e Kozakun e paguaj 1000 euro me një live me mua. Mos e thuj Kozakun, Bac, e kam futa një muhabet rolin- në privat, e pastaj, rolin me keq shumë o fut me Kozakun. E kam pagu ndoshta, o vlla, po din ti. Ë, po se di Ngrimë unë, këmbë. ka pagesa për ty në live. Pse se di jo? Ngrimë këmbë. Po ti mu kur nuk din pra them atë fjalën, kjo atë fjalën është gjë e bukur Ja nëse që do të pyet e vërtetë. Po, valla. pra, Alexi, ne ka po zë pushtësi. për ty. Po Ardi, ke di, po më ka paguar Po shoku. po, men ati Levisi s'ja ka marr as Aleksi as Aroni as Lek Kozaku. I kanë thonë ka qenë të luajt me Flori me 20000 vetë në live po. Po. Aleksi ka thonë, po të luajm bash. Ti ban dënimin unë gjuj Luana. Aleksi kur humb të gjute të betohem 10 Luana, 20 Luana, se më e më nuk tani shifrën, po mbi 10 ka qenë. Pra, Aleksit nuk ja dhuroi famën, ja ja, Ja bleu. Shiti. E marrësh. Shiti. Po Pse po pse po thuaj kanë përdorur për audiencë, nuk e ka La përdorur. o, shitja, shok, la unë- shitja. Po Ej, po them pra te o vlla, unë kam Jo. La shitja. Gjithkush Do di Kozaka marr lek. Ai ka qenë momenti i Klevisës, Ja, ka pas një se kam reklam qenë tjetër, shok, turë. veç një atë moment që lutem me Më Flori. vdek familja për kokë Ke çunit. kësaj që ti Asnjëherë. ka bën me Klevisin çfarë? Pse ty ta kam shit audiencën që Po, po. hyje të respektoje. Një sekond. O, Jo, unë s'kam audiencë, unë s'marr audiencë, unë s'u Ke ti e di ja, gjë. jo. Edhe kur kanë këtu vjen kalojnë 2000 Tani. veta, vjen e them ikni se do ta të mit. Klevisi, Unë ti vi me si krejt thua, çunat, të po. hidhet mata në rrugës e ti thuhet Klevis ec, si ai Klevisi Korçës për shembull? Gjë sekond. Klevisit edhe cilit çdo Klevisit, se dhon jam Klevis edhe Kozaku aty të tonja ta këtu. Çdo njeri në fund të merr atë si meriton, shok, barazimin. Po, po. Dashtë morali, Po, dashtë Benzi. ekonomia, Isa. dashtë. Full Shok, si lokali. sillet, ashtu si si të veprosh, ashtu ke për të vlerësuar. Do të vush pak në qoftë se të sulmojnë, mund ka sulmu shumë bukur. Do të vush pak, po në fund të drejtë ta do. Mo e men prej meje. Si ty, si mu, si babalët, si tjetër, si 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 Kozaku. Va, në fund ke për të marrë ata që meriton, nuk e ndryshon dot historinë. Rren një muaj, rren 3 muaj, rren një vjet, rren 3. Po, grupi sa, grupi sa. Po gjatë del e vërteta gjithmonë. Edhe ka dalë e vërteta për secilin. Kaloj paranoj kur gjujti semi ti babali. Pablo. O shok, e vërteta Vlla, ka dalë për i secilin. iku truri. Ka dalë që Aroni a lyps, ka dalë që babale është në burg, ka dalë që Kozaku a mashtrus, ka dalë që tjetri ka lek, ka dalë edhe që kanë pas kanë dalë edhe shumë miliardera fake. Kanë dalë edhe shumë njerëz që kanë nuk janë shit për trima, kanë dalë trima, kanë dalë shumë djem që janë shit për 8000 djem, veta kanë dalë live. më të fort. Kanë dalë shumë 8000 që janë veta shit për trima, Kanë dalë shumë për trima që kanë dalë E vërteta barrikade. në fund shok me kozgjatje del për gjithë. Këtë ta harroni. Nuk mund do të sekrete rrjetet sociale shok. Edhe brekte po alame kanë me të nxjerrë. Që harroje këtë. Levisi, shok, e ka dhënë vetën, sa herë, sa herë, sa herë, veç kush don me kuptu. Aroni e ka dhënë, Babale e ka dhënë, o shok, nuk me gja, pa dalë. Kozaku ka qenë Kozaku ka qenë më i lirë, si me deseni për Po se cili ka për ta marrë atë që meriton në fund të shok. Po këtë ta harrash se nuk nuk ligjet e natyrës se të lumit Zot si në shën ti as as kur kush në botë. Se cili në fund ka për të marrë atë që meriton. Pikë dhe presje. Nuk ta hek dot o vlla. Ta hek nuk e ndryshon dot ti as unë as kërkush. Harroj ti. Edhe në qoftë se unë të sulmoj ty, që tani filloj e them unë ty, babala është mashtruese, babala është djali keq, unë kam për ta akuzu, kanë më besu 30 ditë, ma pas 30 ditë. Po nuk prezentova diçka, kanë thënë boll legen se të no. Presit të gjitha do të bëjë më. Shembull idiot ishte ky. Po me kalimin e kohës secili del aso. Po unë nuk di si më mësyu, po nejse. Atë djalin e kam fal tash për hir të varfërakut. Kur e kam pa atë djalë, kam qenë hall për ekonomi, mu pa kujtu vetja valla se në fund fundit thosha herë, çdo shqiptar ka pak i bosh lek, ku ka edhe ku ti tok, na ka lufton. Po tani, shoh, fakti që unë s'te kam degjeneru, as nuk kam dalë me thonë live që më ke kërku falje, as kam thonë hin live më kërko falje, as kam ullë, për kundazi kam respektu dhe ma shumë se për para se më mësha, edhe për para se më mësha nuk e kam pas respektu Klevisin e Vlorës sa kam respektu po të punë. Për çka? Sepse kun kur baj një, një lidhje më betë, do myll diçka është myll, me mua myll. Po myllet për asë sa kohë ti dish me nejt nga ona ime. Unë e diçka që ta mbylli një bela, qoftë edhe zak më Klevisin tash ju aron lëre. Qoftë edhe një debat. Klevisi është streson diçka puna s'vetë apo. Klevisi me Klevisi me ne ashtu bën ditë për ditë për çfarë bën Klevisi. Nuk e mbyllën në për sa ditë jeta, as ti as kurrë. Sa të them se Klevisi ne po bëj më për të ju tallin me ne, vari gari. Për punën si që djalin një e ke meritu, me të fal, do të rish edhe më bukur se sa për fal. Ja të mbesh ti mund të zot profesorit se e kam njëri temin për ti. Ka dalë se bëjmë box po tek e tek. S'ka kjo tek e tek. Si përfundim o kusho ka hytë e top lista Kusho. ajo. Lëre Klevisin, Klevisi atë punë ka vëlla. Dhe me ne atë punë bën, o shok. Nuk ja marrim për të madhe. Po në herë na mërzit e ne vëlla. Na mërzit e vëlla se ti çfarë bën nuk Ja di ma si. sa ka kajon grupe, a marrë edhe me i Po pa vëlla, kursinë. e kupton që nuk di si. Nuk di si. Krijoni grupe shoqërore në për TikTok. Shoqërore, mirë njohje, do të me kanë tonë dashamia. Mos brani grupe, mos bana grupe gangstera. se- Klevisin top lista, se kisha menu në herë. Unë nuk jam budalli, sa gjanat, i kam dy sy, po i kam edhe të dhjetë. tjerë më të për Nga mend. s'mund Klevisin tjerë. Leni këta Po jo, kallaveri ky tha me intriga rëndësi. që je të bërë, se unë i shoh sendet mirë. Pike Gucci se Unë shkërdhem gazetar ara jam. punë ti aty më çaj karin e pill motra. Dil për jashtë. As. Se ka për ta hëngër në një shumë keq ka për ta hëngër. Inshallah nuk po mund. Po në një ka për ta hëngër mua. Keq si të TikTok. Është ka me harë njëri, ka me Grupe, harë. grupe, grupe, grupe. Edhe diçka, e prejnë besën e Tjetër tjetër do të tjetër. bëhet krahë, do të dhëm buki foto është ti kot fo Big Brother, ti do të bëj bllokun. Ti ku ti bësh bllok ti e të mba me buk. Ti bëj bllok ti pyeta jote. U mërzite ti pas se thaj më çake karin. Po ta thotë. Aron, se unë po iki se do ta mbyll, o babale. Ku do Po vetë? iki se do ta mbyll. Jo do ta mbyll, po iki. Po iki, nuk rri dot se kam shumë njerëz këtu në live edhe nuk e nuk i dua kështu në lloj forme. O Kozak, A vlla, shnet vlla. ika, kaloni mirë. Ciao, ciao, ciao. Ah, o Aron, Natën.